Fshati i Kalivare në gjegjen të Pukës prej vite shvuan furnizimin e rregullt me energji elektrike. Familjet e këtij fshati furnizohen me vetëm 110 volt energji, ndërkohë që rezultojnë të jenë pagues të rregullt të konsumit mujor. Edhe pse një detyrim i operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike, komuna e Gjegjanit ofroi bashkëfinancim për OSHE, duke bler shtyllat dhe transformatorin, por edhe përkundër kësaj ndime ka qenë operatori shpërndarjes energjisë që ka shkelur marrëveshjen, duke mos financuar izolatorët dhe telin, çfarë do të garantonte furnizimin e rregullt me energji të zonës. Shefi shërbimeve në komunën e Gjegjanit Tonin Prenga sqaron situatën duke shpresuar tek një reflektim sa më parë nga ana operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Ne në bashkëpunim me OSHE-n Dega Pukës dhe OSHE-n në Shkodër, kemi ra dakord që ne të bashkëfinansojmë linjen e tensionit mesëm nga qendra e fshatit Kalivar tek lagja Vigja. Aktualisht ne kemi bërë punën tonë, kemi blerë shtyllat dhe vendosur shtyllat e tensionit mesëm në të gjithë gjatësinë e linjes. Kemi blerë transformatorin 50 kW të bollshëm për atë lagje dhe agregat tjerë që duhen për funksionimin e kësaj linje. Jemi në tentativë dhe në bashkëpunim me OSHE-n Shkodër dhe Puk, Dega Puk, për kryerjen e këtij investimi. Ata kanë pas marrë në angazhim blerjen e telit dhe të ypsilonëve ose tash qytra yjet dhe izolatorët. Momentalisht, për shkak që besoj unë subjektive, kjo linje nuk është ndërtuar akoma sot. Kjo është një financim që është jashtë detyrave që ka pushteti lokal, por gjithsesi, duke pas parasysh neglizhencën e pushtetit e zyrës kompetente për këtë punë, ne jemi detyruar të kryejmë këtë lloj investimesh. Komuna e Gjegjanit, e cila tashmë po shkon drejt mbylljes së aktivitetit të saj, përbën rastin më unikal në Shqipëri, pasi vetëm gjatë 4 viteve të fundit ka blerë dhe instaluar 11 km linje elektrike. Një detyrim ky i OSHE, për të cilin sipas drejtuesve të komunës nuk është përgjigjur asnjëherë.